Të ndëruar të leshikus mi mbroma, ja ku imi sërisht edhe këtë të hënë, si shdo të hënë tjetër, po këtë rallë do të fokusohemi në bisetën tonë në sportin e basketbol, një sport shumë i prapur, jo vetëm Durrës, por në gjithë Shqipërinë, dhe për të diskutuar rreth kësaj teme, unë kam të ftuar sot zotin Bekim Abrazhda, trajnerin e futbolit të skuadrës të Uta Basket. Bekim, mi mbroma dhe mirëserde në studio sot. Teuta Basket, Bekim, ju e një trajneri saj tashmë, por është e ka zana fillën prej vitit 2008-2009, kur edhe shoqata u krijua. Më tepër edhe për rifreskim të kujtesës të gjithë publiku dursak dhe jo vetëm, si ka nisur dhe si ka esur shoqata ose skuadra Teuta Basket, le të themi? Federata Basketbolin Shqiptar, dhe më thënë, në sezonin 2008-2009, në zori një regulore të bëndshme, kryesia e federatës, që çdo ekip që do të merrte pjesë në kampionat duhet të merrte pjesë si një shoqëri në vete. Dhe edhe në Durrës u krijuar shoqata e Uta Basket. Për çfarë arsye? Për arsye domethënë që çdo ekip të ishte vetë menaxhuar, mos kishte domethënë financat e veta. Të ketë financat e veta, mos kishte probleme domethënë të çdo gjë të administrohej brenda shoqatës. Dhe domethënë unë në atë vit kam qenë në rolin e lojtarit. Rolin e kapitenit të ekipit. Vajtë fjallë për vitin 2008, sezonin 2008-2009. 2009. U organizu shumë mirë, shoqata dhe më thënë, investonte në ekip, ishte angazhuar dhe më thënë në bërvajtin e ekipit, dhe kjo zgjate deri në sezonin 2010-2011, kjo angazhimi i kse shoqatës. Dhe më thënë me afrimin dhe largimin të disa pjestarve dhe më në ndër vite. Nga vitin 2011, dhe më thënë 2010-2011, unë në atë vit edhe, dhe më thënë, u shkëputa si lojtari i ekipit, vendosa të merresha vetëm me trajnimin, dhe nga i vit, edhe deri në sezonin e fundit, që unë isha trajneri i ekipit të rriturve, 2014-2015, shoqata ishte inekzistente, dhe shërbente vetëm për vulën që ne të merrnim pjesë, vulën e për dokumentacionin që ne të merrnim pjesë në kompeticionet e federatës. Cili shkaku i tronditjes së kësaj shoqate? Largimi i donatorve? Kjo ishte largimi i donatorve, dhe më thënë, mos interesimit i këtyre pjestarve, dhe më thënë, për vazhdimësi, dhe u shkoputën. Kjo ishte, dhe më thënë, nuk kishtë ndë një arsye, dhe më thënë, madhore, që të mos mërëshim më bërkët. Thjesht mos interesimit dhe shkoputja në gjithë se cilit nga kjo pjesë me. Dhe më pas? Dhe ndërkohë, dhe më thënë, në 2014-ën, që unë, dheri në sezonën 2014-2015, unë kam qenë trener i trive të UTS. Dhe në mes të fazës sezonit 2013-2014, unë emëruam trajneri i ekipit të rriturve, duke qenë trajneri i ekipit të rive. Do të ndiqet të dy... Paralelisht apo? Të ndiqet të dy ekipe, por nuk mund të qëndroja do të ekipit të rriturve, nuk mund të qëndroja do të në stolë më fjerë, por qëndroja mrapa. Thjesht boja stërvitjen, por ndërkohë isha i emëruar në klub. Drejtues klubi ka qenë Emilian Jani, dhe a i më emëronte. I emëronte, domethënë, trajnerë pavarësisht, domethënë se këtu ka një parregullsi se trajnerat i emëron dhe i shkarkon thjesht vetëm shoqata, domethënë kryesia e shoqatës. Por nga mos ekzistenca e shoqatës, emërim edhe shkarkimit i bënden drejtuesi i klubit. Ose mbarvajtja e shoqatës. Mbarvajtja e shoqatës, domethënë e bënden drejtim shkarkimin dhe emërimin e trajnerëve e bënden drejtuesi i klubit. Pa pasur kompetenca të plota. Pa pasur kompetenca të plota, domethënë thjesht si drejtues klubi, edhe unë jam emëruar domethënë nga Emilian Jani dhe me të drejtat plota. Drejtat plota në ekipin e të rriturve hynë sezoni 2014-2015, që ka qenë sezoni i vitit që shkoj, dhe më thëmë. E kemi njësur në vështirësit plot, dhe më thëmë, asë një pjestar i shoqatës egzistuzet të Uta Baskes nuk ishte prezent, vetëm kisha disa ndimues, dhe më thëmë, tjashtëm, donator që dhanë ndimesën e tyre për hirë të shoqërisë që mund kisha dhe njohjes që mund kisha unë me ta, ndërë nuk s'poj përmendim tani se ndoshta se kanë një emër të rëndësishme apo që ke dëshirë ato që të bëhet publik po, pasi lloj problemi. Po i përmendim, është Teuta, është firma e Teuta Durrës, është firma e ushqimore. Është edhe një firmë tjetër, domethënë që ka sponsorizuar domethënë një shumë, është firma Vevo, është internetit. Edhe disa donatorë të tjerë që kanë qenë domethënë në ndihmesa të, siç ka qenë për shembull Arçile Goreja që ka ndihmuar domethënë në një pagesë të dietave trajtimi ushqimor në një ndeshje jashtë vendit.
Këto kanë qenë ndihmesa sa do të pak domethënë për ndihmesën e ekipit, po jo. Një ekip është, po jo për jo për jo që ka funksionuar shoqata domethënë që të kishin rroga lojtarët apo vazhdimsi të domethënë nisi sezoni 2014-2015 nisi me problematika që në Virgjili apo ja. Që në fillim, domethënë ta themin thojza në me Lëmosh domethënë ka nisi ai sezon. Ai sezon nisi vetëm në dëshirën e plot edhe të talenteve të reja që ishin. Sepse unë bëra një ndërthurje këtë sezon nga kalimi i disa lojtarëve të moshës së rive, domethënë që i pata 10, i ndërthura me këto të ekipit që ishin ekzistues të lojtarëve, që ndërkohë që njihshin me njëri tjetrin shumë mirë, se ne kemi bërë shumë shpesh edhe ndeshje miqësore me rive dhe të vjetërve në të rriturve në këtë kohë, ishin shokë shumë mirë me njëri tjetrin, nga kjo anë pak nuk e kam pas vështirë, pak nga anë harmonike. Po thjesht dhe më thënë ndërtoja anën teknike, taktike dhe fizike të ekipit. Dëshira e plotë e këtyne djemve dhe më thënë tri, duhet përmend disa emra, është kapiteni i ekipit Ilmi Pasha, Denis Veselagu, është ka talentet të reja Kristi Goreja, Franci Sufi, Renato Mirdita. Këto bënë dhe më thënë që të përbalonin dhe kampionatin dhe më thënë dhe dini me sukses të nxjerrin ekipin e Teutës prej kaq vitesh, dhe më thënë unë si që thash dhe shpar nga sezonit 2010-2011 dhe deri sezonit 2014-2015 ekipi të Teutës ishte në kategorinë e ju e një pavarësisht problemeve financiare apo dhe gjërave të nuk funksionon edhe ai shumë mirë sa donit, por megjithatë ju patët një curi shumë pozitive për gjatë fazës së parë të paktën të kampionatit. Erdhi një curi shumë e mirë, domethënë fal edhe se edhe për kushtimin. Punës do të le të themi sepse fal edhe për kushtimin, domethënë që këta djem edhe dëshirës plot, me fjalë edhe mua më bën punën edhe shumë më të lehtë. Filluam një përgatitje fizike, domethënë në terrenet jashtë pallatit sportit dhe në pallat sportit. Ishte një punë shumë intensive, me thënë drejtën, edhe ndoshta e kam ngarkuar edhe pak më tepër siç duhet. Në atë periudhë. Po për të mirën e skuadrës. Por për të menduar, domethënë për të pasur një histori, domethënë që ata të përballonin një kampionat sa më në kushte sa më optimale. Cili është objektivi i sezonit 2014-2015 zotë Abrazhda? Objektivi të themi domethënë sepse kur vjen objektiva, kur gjërat funksionojnë mirë, objektivat vjen domethënë mblidhen gjithë kryesia domethënë shoqatës, por flasim për shoqatën në këtë rast. Mblidhen dhe çdo gjë hidhet në letër. Domethënë përcaktohen objektivat kush janë. Po megjithatë, domethënë, si e nisëm ne kampionatin, objektivat ne kemi biseduar vetëm me djemt e ekipit. Jemi mbledhur dhe kemi biseduar që këtë vit ne duhet të dalim patjetër në superiore. Sepse ekipi i Teutës nuk i ka hije, domethënë që të rri kaq vite këtu. Duhet të jetë në për sa vite që ndroi në 4 vjet. 4 vjet. Nga sezoni 2010-2011 deri 2014-2015. Dhe kjo ka përshtypjen për shkak të thjesht domethënë sepse shoqata nuk funksiononte domethënë. Ata që kanë qenë pjesëtarë shoqatës, të gjithë ishin të larguar. Nuk afrohen gjithsesi për këtë punë. Unë kam kontaktuar me ata para se të filloja sezonin në të vjetë. 2014-2015. Po, kam kontaktuar me disa nga ata, dhe më thëmë, po nuk mi janë përgjigjur pozitivisht. Disa janë dhe pjestarë të shoqatës që është krijuar e re, të shi faktikisht. Nuk më përgjigjen dhe thjesht e vazhdova punën, dhe më thëmë, me ndihmesën e atyre që edhe të thash pak më parë. Kjo ishte ecuria domethënë. Kampionati filloi bukur e mirë deri po, në mesin. Në fillim domethënë ne patëm filluam një ecuri me të vërtetë për të admiruar. Bëm 3 fitore rradhësi. Vjen një ndeshje kupe, domethënë që për fat keq realisht ne nuk e kishim programuar se faktikisht nuk është se kemi bërë një programim të madh ndeshje domethënë, janë kaq ndeshje, po nuk e dinim faktikisht që ne do merrim pjesë edhe në Kupën e Republikës. Ndoshta edhe ajo anë psikologjike e lojtarëve domethënë nuk hyrin atë rrjedhën e lojës, edhe e humbëm atë lojë faktikisht. Në këtë moment domethënë shfaqen pjesëtarët e shoqatës, ish pjesëtarët e shoqatës. Të larguarit shfaqen dhe me atë arrogancën e tyre domethënë komunikojnë me lojtarët, bëjnë një mbledhje. Kërkojnë një mbledhje, aty ishte edhe faji im që unë pranova që të bëj këtë mbledhje sepse nuk i takonte që të bënte kjo analizë. Aty domethënë ishte edhe arroganca e tyre, domethënë mënyra e komunikimit ishte tepër e ashpër. Unë nuk më pëlqeu me të thënë drejtën, ja thash haptazi. Dhe ndoshta nga ai moment domethënë filloi edhe luftra kundër meje. Pikërisht në mesin e kampionatit apo në mesin e kampionatit po. Pati një anomali. Pati një shkëputje shumë të madhe për gjatë asaj shkëputje 10 ditore domethënë sepse unë marrja edhe shkarkimin në atë moment nga drejtuesi i klubit aktual. Edhe djemt
i kam përgëzuar dhe atëherë, i përgëzoj dhe tashi. Më qëndruan pranë, erdhën domethënë sepse ata ishin bindur që ne kishim filluar një punë mirë dhe duhet të mbaronim këtë punë të nisur mirë. Dhe derisa pjesëtarët e ri të shoqatës të UTBASK-t të riformuar ndërhyjn edhe të riktheshë Të riktheja unë dhe të riktheja dhe ekipin Pallat Sportit për të vazhduar stërvitjen. Sepse dhe përbëzor. Ekipja pezulloi. Pezulloi, normalisht, domethënë, edhe ne kemi bërë stërvitje, të paktën për 10 ditë kemi bërë jashtë Pallatit Sportit, kemi bërë terrenet jashtë. Të qartë, unë kam ndjekur ato. Ka qenë koha, ka qenë koha e vështirë në atë periudhë, ka qenë me shi dhe ne gjenim si të ishte e mundur, domethënë, kemi bërë edhe në kalçetë, domethënë, kemi bërë 4-5 ditë stërvitje. Tash edhe jemi ndërhyrjen e pjesëtarëve të ri të shoqatës, ne bëm, domethënë, u rregulluan gjërat dhe vazhdojmë ashtu aty ku e lam kampionatin. Cili është pretendimi i këtyre donatorëve, le të themi se donatorëve të larguar dhe u rikujtuar me shumë vonesë për të ardhur për të mbështetur skuadrën? Cili çfarë pretendimi është kishin ata? Në të thënë drejtën, Leo, unë s'e kam kuptuar kur këtë arsye, domethënë që erdhën sepse ata sipas atyre, sepse unë jam gazetar dhe jam informuar, kam marrë prononcimin e të dyja palëve, qoftë prononcimin tuaj, por qoftë prononcimin e drejtuesve të letemi të skuadrës. Kush mund të ishte atë? Unë nuk më kujtohen me emra, por kam pohuar se kishin pretendime që skuadra të futesh në superiore, ndërkohë që rezultatet ishin të shkëlqyera dhe me punën tuaj deri në ato momente. Prandaj edhe pyetja ishte jo pa qëllim, çfarë donin ata nga ju? Kjo më bën domethënë që të them domethënë që kur nuk e kam kuptuar. Ta thash edhe në fillim domethënë që unë një pjesë të këtyre personave do të thënë i kam ftuar që të vinin dhe të ndihmonin për sezonin që në fillim domethënë. Dhe këta futen mes të fazës dhe me këtë pretendimin, dhe për ne të them thojza që nuk e kam kuptuar që edhe unë shkarkim. Ja, është pa kuptim pasues. Edhe unë shkarkimin domethënë e mora me motivacionin domethënë që të punës jo të mirë me ekipin. Ndërkohë që ekipi vërtet. Ndërkohë që ekipi projekte shumë mirë ndërmjet. Ishte në vend të parë, domethënë në përfundim fazës parë ishte në vend të parë. Dhe kjo ishte ajo që më lënde gjithmonë edhe vazhdoi të mbledh dyshoj domethënë ç'ishte kjo pjesë. Megjithatë thash edhe një herë pa luftë nuk ka sukses. Dhe më në fund ju ja dolet apo ja dolem domethënë atë çfarë ne kishim. Ju ja dolet për të dyja, ju patë dy sfida si trajnerë. Kjo ishte sfida personale por edhe sfida tjetër që për të çuar skuadrën në superior apo. Edhe për treguar domethënë që ne ishim ndenj për ta bërë këtë punë. Sigurisht, për ty ishin dy sfida. Ndërkohë që për skuadrën ishte vetëm një, për juve, sepse deshën t'ju largonin pas një lloj motivi, dhe ndërkohë që ju treguat që shikoni se keni shumë gabim. Apo jo? Ja? Vërtet është. Dhe domethënë përsëri, domethënë jam kemi biseduar edhe mbrapa domethënë me këto persona. Domethënë antarët e shoqatës aktuale, antarët aktual të shoqatës, antarët përpara kanë bërë përsëri bisedime më mbrapa, por ata kanë vazhduar me kokën e vet, domethënë në krijimin e një shoqate të re që aktualisht... Do dalim pak më pas edhe tek shoqata e re, por aktualisht në çfarë faze ndodhet Teuta Basket? Teuta Basket, të thash, me mbarimin e sezonit, tashti është, faktikisht, themi, është e pezulluar, sepse prapë krijuan ato, filluan prapë ato vështirësit e mesit dy fazave, ndërhyrjet të vazhdushme. Po s'ka sens kjo, s'ka se si hynë tani në vigjilje të kampionatit të një shoqat tjetër, ndërkohë që skuadra është gati dhe e ka merituar për të qenë në superiore. Dhe moralisht, por edhe ligjërisht duhet të jenë pikërisht kjo skuadër për të... Gati, edhe po të jetë skuadër gati, Leo, nuk është ka si lloj të keqe, po të ketë ligjë, dhe me thënë që ata mund të marrin dhe mund të vazhdojnë, aty ku e lashun, okay. Vazhdo, nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Por aty ka edhe një defekt tjetër sepse ata me shoqatën e re kanë përshtypjen se do të luajnë një kategori më poshtë. Kjo është vërtetë. Dhe djemt ju ikën dëm ky vit që kanë. Kjo është vërtetë. Shpenzuar. Është një hap, është një hap i bërë mbrapa. Një hap prapa. Është një hap i parë i bërë mbrapa. Këtë kohë ne duhet mendonim se jo bashkërisht, për të mirën e këtij ekipi, sepse ekipi nuk është i asnjërit. Dhe asnjëri nuk duhet mendoj që për këtij ekipi duhet të ketë përfitime materiale. Po të gjithë duhet të kënaqen, domethënë që ky ekip thash i përket qytetit dhe me këtë ekip duhet krenohen në radhë parë qytetarët e Durrësit, që ky ekip të shkojë në lanë majet më të larta dhe ku e ka emrin, se ka kaq vite që i ka humbur emrin. Ekipi të Udës, kemi pas një traditë ekipit të Lokomotivës atëherë, domethënë dhe të Udës, Durrësi ka pas traditë basketbolli. Ndoshta nuk ka qenë vendet e para, por ka qenë domethënë. Por ka qenë te elita të pjatë, vendet 2-të, 3-të i ka pasur domethënë vazhdueshme. Kjo është diçka domethënë që nuk
është një luftë që e kanë hapur luftë. Është një fjalë pak e rëndë, fjalë, por është një debat që e kanë hapur pa ditur mirë rregulloren. Domethën gjithsesi kur bën një hap me fjalë, duhet të lexoj ligjet rregullore. Rregulloria thot shumë qartë, çdo shoqat e regjistruar për herë të parë në Federatën e Basketbollit Shqiptar merr pjesë në kategorinë më të ulët të kampionatit. Që do thotë është kategoria që ne kemi bërë pjesë vjet. Vjet, po. Atëherë pse ne duhet bëjmë një hap mbrapa? Do ta them nga para, kur e kemi një skuadër të dejë për skuadra është, shoqata ekziston te Uta Basket. Pse po i veni shkopit rrota kësaj skuadre, pse shoqata të vazhdoi përpara, jo mbrapa? Vetëm lidhemi të bësh kjo shoqata. Kjo ka qenë më e mira që në fillim të bëhej. Kjo ka qenë më e mira që në fillim. Pse ata nuk pranojnë pjesa tjetër e shoqata tjetër se donator le të them, se kur themi shoqata, nuk e kam hyrë asnjëherë detajeve, nuk e kam hyrë asnjëherë detajeve që ti marr njërin ta pyes pse e bëri kështu, po ti ta marr të pyes tjetrin pse e bëri kështu. Me sa kam marrë vesh, me sa di, domethënë, janë hapur grupe, kjo shoqata ka hapur grupe fëmijësh, domethënë, si thosh, akademi. Edhe normalisht përderisa këtu thuhet domethënë që është shoqata e fitimprurse, se OJF është e shkruajtur. Shoqata Dimitraq Goka, OJF, nuk mund të menaxhosh dot të bësh grupe fëmijësh dhe të marrësh pagesa nga ato fëmijësh. Nuk quhesh më OJF. Sepse nuk je OJF më pas. Nuk je më OJF. Është qartë, po kjo nuk është. Edhe këtu është një gabim domethënë që këto kanë bërë një lapsus. Atëherë kjo do të thotë që rregullat nuk po funksionojnë më. Qoftë do të quhesh ose OJF, atëherë ta them domethënë shumë pastër dhe shumë mirë. Çdo gjë bëhet gratis, falas apo. Çdo gjë domethënë lidhet krijohet shoqata, janë donatorët e kësaj shoqate, janë kryesia anëtarët e kësaj shoqates që mbledhin dhe të ardhurat. Është qartë. Për ekipin që të investojmë në ekipin për të vazhduar ekipin domethënë mbarvajtin. Jo të vjelin në nafumit jo të vjelin nga ky ekip. Jo të vjelin nga ky ekip domethënë, nuk mund të vjelësh dot në këtë, sepse prandaj quhesh OJF, shoqatë jo fitimprurëse. Ti fiton aty. Domethënë sepse ti merr lek aty në fëmijëve që vazhdojnë në Benstevit. Dhe në një farë mënyrë do që të paguash skuadrën e parë apo jo? Me lekët e këtyre të paguajmë skuadrën e parë dhe pastaj që ku është e mirë kësaj shoqate? Është qartë. Ti më mirë quaj domethënë quaj akademi i basketbollit, vazhdoje me akademinë e basketbollit, po jo me shoqatë. Jo me shoqatë. Është dy shoqata në një qytet kaq të vogël. Mund të jenë edhe 10 shoqata, nuk ka asnjë problem. Por pak funksionojnë të ketë marrëdhënie të mira me njëra tjetrën. Ka shoqata krijove shumë mirë, u krijon një shoqatë nuk ka asnjë lloj të keqe sepse rritet edhe konkurenca. Vazhdo në kategorinë që je. Mos u merr domethënë ti prishësh punë shoqate se është aktuale. Nuk mund ti rregullosh dot punë, po mos i prish. Vazhdo me atë krijo gjej lojtarë për të vazhduar atë kampionatin, po jo tash të mbushësh mendin gjithë lojtarëve, ti marrësh dhe ti thuash që ne do marrim pjesën superiore. Kjo është një gënjeshtër e madhe. Është me të vërtetë një gënjeshtër e madhe. Superiore mund të merrin pjesë vetëm nëse shkrishin dy shoqatat në një apo jo. Vetëm në qoftë se jo në shkrim. Sepse ligjërisht në superiore merr pjesë vetëm me emrin të Uta Basket. Me asnjë emër tjetër. Në qartë, nuk me asnjë emër tjetër. Është pamundur. Nëse merr me emër tjetër do thotë që është qartë. Tanë në farë mënyrë do t'ia bash po mashtrojnë edhe lojtarët apo jo. Këtë të thash dhe më thënë që kjo është një gënjeshtër e madhe që është bërë aty në lojtarëve dhe më thënë që ata vazhdojnë stërvitjen. Dhe shumë prej atyre dhe më thënë kanë pytur që profesor çfarë të bëjmë. Dhe unë mës të bërë atë kapriqozën i fjellë që dhe vazhdojmë atë kohën time, i kam lejuar që të vazhdojnë stërvitjen, duke ditur që këto punë të rregullohen mjaft mirë dhe ne do vazhdojmë rrugën që kishim lënë përgjysëm. Edhe këta kanë bërë domethënë që i kanë afruar ata lojtarë me një gënjeshtër shumë madhe që do marrin pjesë superiore. Aktualisht te Uta Basket ndodhet në fazën finale për të marrë okay për të them që po. Them që po, që është në fazën finale që për të marrë okay dhe për të vazhduar. Është organizuar mjaft mirë, riorganizuar mjaft mirë me anëtarë të ri, me disa pjesëtarë që do të investojnë në ekip, të investojnë mirë në ekip. Është mbledhur një shumë, nuk është nevojshme. Është konsiderueshme, nuk është konsiderueshme që përballon. Është mjaftueshme, le të themi, nëse do të jetë mjaftueshme për ju. Që e përballon mjaft mirë kampionatin që do të vazhdojmë për të arritur edhe objektivat që ne do t'i shkruajmë edhe në letër në vazhdimsi. Dhe çdo gjë do të shkruajmë. Kjo në një farë mënyrë është pak edhe abstrakte sa për të qeshur, po aq edhe për të qartë, sepse deri në momentin që ne nuk kishim
të ardhura, ne ishim të gatshëm dhe nuk na krijonte njëri probleme. Tashmë që ne siguruam dy donatorë, tre donatorë për të na përballuar kampionatin dhe ne të jemi lojtarët e kampionatit, që të jenë të qetë dhe të vazhdojnë punën e tyre për të tre njëri, duke marrë në fund muajit një rrog apo një simulim, tashi futen shkopinë në rrogat, rrota dhe kjo kam përshtypjen se bëhet thjesht për kunj. Kjo domethënë më tepër, thash, kjo bëhet më tepër për përfitime personale domethënë se edhe unë s'kam asnjë lloj gjëje domethënë me emrin e kësaj shoqate Dimitraq Goga sepse është një emër i nderuar i futbollit shqiptar, i basketbollit. Shumë i nderuar i basketbollit në Durrës, edhe në Shqipëri. Në Shqipëri, prandaj. Edhe po edhe po të ishte ai vetë, nuk do të ishte dakord me këto padrejtësi që po ndodhin. Me këto padrejtësi që po ndodhin me basketbollin e Durrës. Megjithatë thash duhet të thash pa luftë nuk ka sukses. Ne luftën po e bëjmë domethënë siç e nisi. Federata Shqiptare e Basketbollit çfarë qendrimi ka mbajtur deri në këtë moment? Ja keni prezantuar ju problemin e saj? Federata e Basketbollit mban qendrimin e ligjeve që ka vendosur, edhe rregulloreve që ka vendosur për këtë sezon që vjen. Dhe është shumë precize edhe korrekte me këto rregulla. Shoqata e re ka shkuar të regjistrohet në federatë me pretendimin që të merrte pjesën superiore, por drejtuesit e federatës i kanë parashtruar edhe rregulloren dhe ja kanë bërë të qartë që ju me këtë regjistrim nuk merrni pjesë dot në superiore. Domethënë sepse un kam përballë një shoqatë tjetër që edhe vjet doli kampione kategorisë parë, këtë vjet do marrin përsëri pjesë në superiore. Dhe sikur kjo pjesa, kjo shoqata e UTA Basket në mos të marrë pjesë, atëherë nuk jeni ju që merrni pjesë në superiore në vend të UTA Basket. Do të ishte katër tjetër. Është ekipi i studentit që vjet është ndeshur. Është renditur mbas jush. Është ndërnditur mbas nesh që hyn direkt në superiore. Ndërkohë që këta rrinë prapë kategorinë parë. Po deri në këtë moment ne themi se po bëjmë edhe un parë pa dashje tani, po çdo gjë është normale, nuk e di pse nuk fillon stërvitja. Ndërkohë që Federata Shqiptare e Basketbollit ka dhënë urdhër që do të jetë kjo skuadër te UTA Basket për të vazhduar kampionatin sezonin. Mbahen me këtë shprehje në vjetë që shpresa vdes e punë e fundit me fjalë dhe. Dakord, ata le ta mbajnë shpresën, por problemi është pse shoqata te UTA Basket nuk ka filluar na puna për sezonin e ri, kjo është ideja. Dhe është edhe një pyetje kjo. Edhe vështirësia jonë më madhe është sepse edhe mbështetja ne kemi kundër edhe drejtuesit e klubit, domethënë që i ka dhënë përparësi atyre, domethënë drejtuesi i klubit për të na afruar neve. Kjo është e gjithë ideja. Por nuk mund të drejtuesi i klubit nuk mund të ndryshojë ligjet apo jo. Këtë duhet ta kemi, do ta kemi saktuar nga ti. Këtë duhet ta kemi shumë qartë, edhe këto që mund të jenë tani edhe ata që mund vinë më mbrapa domethënë drejtuesi i klubit, domethënë që rregullore është rregullore dhe nuk duhet shkelet. Por atë gjithë secili ka mendimet e veta dhe kështu vepron, por duke mos e ditur që po vepron kundër një të mirë për një ekip, domethënë që ka vazhdimsi. Kjo është e keqja e madhe. Thash edhe megjithatë thash besoj që brenda kësaj jave do kemi një zhvillim pozitiv dhe do të vazhdojmë edhe stërvitjen. Kur pritet të startojë kampionati? Kampionati zhvillohet në tetor. Në muajin tetor, atëherë pas keni kohë. Kemi edhe mjaftueshëm për të përgatitur apo jo. Se normalisht edhe sikur gjërat funksiononin domethënë siç duhet me vapën që kishim përpara nuk do të kishin ditur akoma startin. Nuk mund të kishim fazë përgatitore. Nuk mund bënim dot fazë përgatitore sepse temperaturat mbi 35 gradë Celsius bën pamundur për të ngarkuar një sportist. Sepse edhe organizmi është i pamundur dhe ngarkesa i jep edhe çrregullime. Domethënë tash edhe me freksimin e kohës je totalisht në kushte optimale që mund të japësh ngarkesën. Marrësh edhe më të mirën tek lojtarët. Nuk është zgjidhur edhe ky problemi sepse edhe lojtarët janë disi të tronditur deri në këtë moment apo jo. Lojtarët thash edhe një herë, ata në disa prej tyre më kanë pyetur domethënë që çfarë si të veprojmë. I kam thënë që të vazhdonin në pallat sportit sepse pallati sportit nuk është asnjëri pallati sportit i qytetit Durrësit. Ju jeni sportistët e qytetit Durrësit dhe pallati sportit ju takon juve. Domethënë keni derdhur aq djersh domethënë sa të meritoni dhe të vazhdoni studimin. Të stërvitni 5 minuta. Qofsha un trener apo qoft kush tjetër trener. Ata po drejtohen nga kushta.
Tani ata përdrejtohen me sa më sa di unë nga Besnik Çela, domethënë është trajneri i shoqatës Goga Basket. Një ish basketbollist i vjetër i Durrësit, i shkëputur prej shumë vitesh nga basketbolli, punët e veta personale. Dhe është ofruar domethënë nga shoqata Basket për të Goga Basket. Goga Basket apo për të stërvitur ekipin. Në një farë mënyrë i kanë thithur këta lojtar deri në këtë moment. Pjesën, domethënë një pjesë ka shkuar domethënë pa dinin time, s'është domethënë ato janë pronë ime në thojza, po një pjesë domethënë nga ajo marrëdhënie që edhe kemi pasur me njëri tjetrin, kanë ardhur dhe kanë janë konsultuar. Ekipi vazhdon servitje, domethënë ata djem vazhdojnë servitje. Thash, unë nuk i vej faj për arsye sepse edhe ata kanë dëshirë të bëjnë sport. Sigurisht. Pavarësisht fakteve si mund t'i paraqiten, plus edhe janë nevojtarë dhe duhet të kenë nevojën e një pagese. Pagese fikse. Fikse mujore që mos të kenë shkëputje. Edhe për këtë jam koshient, absolutisht nuk mund t'i pengoj të them domethënë që jo. Takime kam bërë me lojtarët, jemi ulur, kemi pirë edhe kafe me ta, gjërat ja kam bërë të qarta, edhe ata janë të qartë për vazhdimsinë. Kjo është e përgjithshme, domethënë që ç'a mund të themi. Por gjëra konkrete nuk mund të flasim dot akoma, se pa pasur gjë në dorë. Sigurisht. Nuk mund të themi. Por ana ligjore është. Ana ligjore është ajo që në favorin tuaj kam përshtypjen. Absolutisht, po. Dhe shpresojmë që kjo të zbatohet, se pas nëse nuk zbatohet pastaj edhe këtë duhet të mësojmë, domethënë, qoftë në këto gjërat e vogla, domethënë sportit, qoftë edhe në gjërat më madhore që mësojmë edhe të interpretojmë ligjin ashtu siç është shkruar. Siç është shkruar, patjetër. Këtu duhet mësojmë të gjithë me fjalë. Vëgjë ta prandaj ecë përpara apo jo? Kjo është për ne përpara sepse interpretojnë ligjin siç është shkruar, jo interpretojnë ligjin siç i intereson. Bekim, ju keni luajtur për shumë vite basketboll. Nëse do të ndarësh, do të ndanim në periudha ose në breza, brezi juaj në krahasim me brezin e ri, çfarë ndryshon? Ose çfarë karakteristika ka të përbashkëta dhe kundra njëra tjetrës? Ka qenë më, kanë pas më grind, brezi edhe më dëshirë për të bërë stërvitje ka qenë brezi jonë. Dhe më në ato kohë, unë kam qenë edhe në kohën e trazirave që kanë qenë e bërim stërvitje, deri në orën 11 natës, ku kemi qenë edhe që kam qenë edhe pjesë të rive, deri në orën 11 natës bërim stërvitje. Në atë kohë kemi qenë me trenera Gjikoshnjakun, mi fjellë, dhe bashkë me të dhe gjithë qunat, mi fjellë, ndimër në orën 11 natës ka qenë çikë që sot them domethënë që pavarësisht kohës që është shumë e qetë, mi fjellë, po brezi sotëm po ta kishe bërë me... Nuk do ta kishe vazhduar. Them që jo. Them që jo, sepse prindrit vet do t'i ndalonin me fjalë. Neve na thonin periudhë vështirë në thashë. Neve na thonin prindrit me fjalë që mos shkoni, po ne ju po prapë ishit në fushë. Ne shkoshim në stërvitje. Po në ana organizative. Ana organizative të thuash domethënë mes dyre këtyre dy brezave. Sepse ti ke prekur të dy, aty është edhe e bukur, sepse ti ke qenë lojtar në kohë dhe trajner në këtë kohë dhe pak a shumë je i njohur me situatat e të dyja. Pak a shumë domethënë është pak a shumë domethënë në atë kohë nuk ekzistonin këto jo shoqata, jo ekipet investë mbaheshin vetëm sponsorizoheshin akushat deri. Në atë kohë domethënë ishin vetëm Bashkia e Durrësit që jepte kontributet e veta. Pa aktualisht Bashkia e Durrësit kontribuon për Teuta Basket? Ka kontribuar vazhdimisht Bashkia e Durrësit. Domethënë atë pjesë që është kërkuar ose që ka ajo që është vendosur domethënë për ekipin është dhënë me fjalë. Domethënë vitin e fundit ka pasur probleme në dhënien. Në sezonin e fundit ka pasur probleme në dhënien e trajtimit ushqimor, siç quheshin se rroga nuk mund quhen ato. Trajtimi ushqimor. Po jo se nuk jep, jep trajnim ushqimor. Trajtim ushqimor. Është trajtimi ushqimor është për kategoritë inferiore është diku te 48000 lekësh i vjetër, kurse për kategoritë superiore është te 250000 lekësh. Të 250000 lekë vjetër për person, po. Por edhe këtë vitin e fundit nuk është se e ka penguar bashkia, domethënë bashkia i ka pasur fondet e reja, po nuk e kam kuptuar pse kanë qenë se nuk janë dhënë. Të mos marrveshjet. Po them, domethënë kjo ka qenë gjithë shkaku, domethënë mos marrveshjet. Domethënë lufta që është bërë edhe kundra meje për të më nxjerr përpara lojtarëve, domethënë çik si më
Më keq me fjalë. Po, por do lë kundra sepse I mbas shumë sezonesh që dërgohen superiore, këtë ky është brapim. Kjo, po kjo pra është ideja, domethënë që këta nuk I hapin dot syt me fjalë mirë, edhe ta shikojnë që ekipi është në superiore mbas kaq vite. Ose do dalin drejt për drejt nga pëlqen ti o zotri, I largohu. Po këta e kanë thënë, nuk është problemi që. Jo, po ti ta kanë nuk ta ka thënë në këtë mënyrë. Nuk më pëlqen. Po kjo problemi është që jo, nuk do më një më profesionist, të duash një më profesionist, se një person që çon deri këtu, ta vash çik se do të nisë, s'ka sens. Ka edhe më profesionist, nuk them domethënë. Patjetër që ka, nuk diskutohet, po ideja është që shumë më profesionist. Por ndërkohë që ecuria është e mirë, nuk mund të bësh dot veprim. Patjetër, nuk mund të trajnerit nuk ndryshohet në një moment që skuadra ecën mirë. Trajnerit jepet edhe madje. Ajo çashorim dhe dëgjojmë domethënë dhe edhe në Shqipëri edhe në botë me fjalë, kur trajneri ka ecuri, nuk lëvizet. Nuk lëviz kurrë. Kjo është gjithë. Trajneri edhe kur ka momente të vështira, nuk I bindet skuadra, I jepet një hapësirë prej 5-6 javësh, ose 4-5 nesh. Kjo është diçka për të rikuperuar dhe për të parë marrëdhëniet me parë pozicionet, pastaj pas. Marrëdhëniet me lojtarët kanë pas shumë të mira, marrëdhëniet me njëri tjetrin kanë pas shumë të mira. Puna po ishte mjaft mirë, nuk ishte pse të ndodhin këto gjëra, domethënë është. Është gabim, për mendimin tim është gabim. Jo pse më është bër mua, domethënë, por çdo kush mund të ishte mendimin tim, çdo kush do të ishte sensibilizuar. Edhe ti do ishe tërheq nëse do kishe humbur 2-3 ndeshje rriesh edhe rezultatet nuk do kishe. Absolutisht, në mënyrë absolute. Në krah tjetër nuk mund të ikë ta lej punën tim ndërkohë që bëj shumë. Nuk mund të bëj dot lëvizje ndeshjet parë dhe dytën, po ditën nëse humb dhe tretën, do bëj gjë. Është qartë. Sepse nëse do të mendoj edhe unë për të mirën e ekipit, unë nuk jam I aftë për ta bërë këtë punë, nuk më ecën gjërat. Atëherë le të vinë një tjetër. Çështja e aftësisë është edhe çështje thjesht, domethënë për të pa sa më mirë ekipin. Thash domethënë, ekipi nuk është as I imi, as I dikujt që mund të vinë vendim, ekipi është I qyteti Durrës, qyteti Durrës. Dhe nëse unë heci keq mi fjalë, domethënë në drejtimin e ekipit dhe ekipi nuk shkon aty ku duhet, janë qytetarët e Durrësit që do të nuk do t'i pëlqejë kjo gjendje. Dhe çdo trajner duhet ta kuptoj fare mirë, qoftë edhe në qytetin e Durrësit, qoftë edhe jashtë Durrësit, që nëse nuk kënaq publikun, atëherë nuk ka arritur atë që duhet. Si ka qenë publiku për gjatë sezonit të 2014-2015? Ka patur publik diçka te pallati I sportit? Para se të emërohesh atë trajner ekipit të rriturve, thash kam qenë trajner ekipit të rive. Përveç prindërve që më ndihnin në ekipin e trive, domethënë sepse edhe në ekipin e trive kam pas një ecuri mjaft të mirë dhe kemi shkuar deri në finale vjet sezonin 2013-2014 me tri të Durrësit. Kishte edhe ata kishin kaq vite domethënë që nuk e preknin këtë nivel. Dhe arrin deri në finale me të ekip dhe që aty filloi domethënë që po ndihej domethënë era e një basketbolli në zhvillim. Domethënë se ekipi kishte element mjaft të mirë dhe moshë mjaft të re. Që mund të hestin edhe të mbanin ekipin e Durrësit më të morë që kishin edhe 5-6 vjet apo më shumë, domethënë. Në nivele shumë të larta, në nivele të vazhdimsi. Aty përveç prindërve të fëmijëve që vinin në ndeshje dhe ndiqnin fëmijët e tyre, po vinin edhe të tjerë, domethënë, unë që aty domethënë pash një mbushje të pallatit sportit mjaft të ushëm. Dhe ndërkohë që ndiqja edhe ekipin e të rriturve, domethënë që ata humbisnin çdo ndeshje me mbi 40 pikë. Edhe ishin një gjendje mjaft mirëshme. Nuk merri vesh domethënë që kush ishte drejtuesi I ekipit dhe kush ishin lojtarët. Kush ishte kapiteni, kush ishte domethënë ai që ishte më I vogël. Gjithë secili ishte për sapin e vet domethënë. Edhe në një konsolidim të mirë të grupit, vazhdimësi e punës të mirë. Edhe filmimet domethënë që janë bërë edhe nga Adrianet, me fjalë janë parë që I kemi parë të ndeshjet mbrapa. Ka pasur një shikueshmëri dhe ndjekshmëri domethënë mjaft mirë të kampionatit të vjetshëm. Domethënë njerëzit filluan ta ndjenin edhe kishin shumë qejf të vinin dhe të shifrin ndeshje. Edhe po pati nivel sigurisht që njerëzit është niveli që tërheq njerëzit. Është qartë, sepse do pak a shumë domethënë edhe kjo gjë domethënë që vazhdimsi po do vazhdonte edhe niveli do rritet edhe më tepër, do vinte edhe shikueshmëria dhe në një kohë më të afërt mbas 2-3 vjetësh mund fillonte edhe hyrja me bileta. Është qartë. Në pallat sportit dhe këto biletë dhe këto të ardhurat domethënë do të kalonin klubit. Të shfrytëzoheshin nga shoqata për të mirë, nga shoqata për të mirën e sportit. E sportit. Dhe gjithçka mund të ecë shumë mirë. Dhe çdo gjë të funksionojë domethënë siç funksionon edhe jashtë tetë, domethënë se kështu është ndërtuar edhe atje. Çdo sport ka shoqërinë e vet. Dhe ata menaxhojnë domethënë shumë mirë, qoftë me pjesën e reklamave, qoftë me pjesën e biletave, çdo gjë
e kanë marketing që e përdorin, domethënë për çdo gjë e përdorin për të mirë, për të mirën e skuadrës. Për të mirën e skuadrës. Për të fuqizuar ekonominë e skuadrës. Por jo të krijosh, domethënë, jo të krijosh. Kjo është. Jo të krijosh grupe, domethënë, edhe marrësh për marrësh fëmijëve edhe për të mbajtur skuadrën. Kjo është diçka. Kjo është absurditet. Kjo është diçka që s'shkon. Ndërkohë Bekim, skuadrat e tjera apo bëhen gati për të filluar sezonin apo jo? Juve jeni njohur me përbërjet e tyre, le të themi me organizimin e tyre. Me të thënë drejtën, lejo domethënë, me sa kam edhe informacionin, nuk edhe skuadrat e tjera nuk është se janë mbledhur për të bërë stërvitjen. Nuk janë mbledhur akoma. Duke parë pasysh që fakti fillon tetor. Flas domethënë, temperaturat kanë qenë mjaft larta dhe asnjë nga trajnerët është mjaft është mendueshme domethënë që asnjë nga trajnerët filloi stërvitjen këtë periudhë. Ndoshta kanë dalë ndonjëri në mënyrë individuale që ka bërë stërvitje, domethënë, po jo që nga kesë. Jo rregullisht, domethënë. Kështu që nuk kam asnjë lloj informacioni, domethënë, që përbërit e ekipeve. Vazhdimsi, kur edhe ekipet mblidhen me fjalë, sepse thash, kjo është edhe për të mirën tonë, sepse edhe ne do të bëjmë ndonjë afrim të një lojtari, domethënë se. Deri kur lejohet mërkato në basketbol? Lejohet deri pak një javë ose dy javë në fillimin e kampionatit është ditë. Duke filluar kampionati po pa filluar? Pa filluar kampionat. Një javë, dy javë, data 15-20 tetor apo ja? Kaq duhet jetë, domethënë mesi tetorit duhet jetë. Po megjithatë është mjaftueshëm sepse janë edhe 2 muaj akoma. Është mjaftueshëm. Them që është mjaftueshëm për dhe në këtë javë presim edhe vendimin që do të edhe këtë javë do të presim edhe verdiktin e fundit, edhe dhe më pas fillo puna, kam përshtypjen normalisht, regullisht dhe normalisht, dhe ne shpresojmë që Teuta Basket të vazhdoj sezoni 2015-2016. Ekipi Teutës përfaqësohet superiore, këtë shpresojmë dhe të mendojmë gjithë. Të përfaqësohet mirë, sepse do përfaqësohet, nuk ka se si të ndodhin këtu rrugë, ose ndryshin pasaj shkelim të gjitha rregullat edhe. Kjo është ideja. Nuk ka logjik. Nuk është ideja. Edhe qytetarë Durrësak nuk do ta pranonin diçka të tillë, sepse thjesht duhet ishte një sensibilizim, domethënë, të gjithëve. Duke thash, unë për ne pa përmend kaq shumë këtë rregulloren që çdo kush që na ndjen, domethënë, ta din mjaft mirë. Se çfarë ka ndodhur realisht? Se çfarë është reale, domethënë, është futur një shoqat, nuk kam absolutisht asgjë të kundër kësaj shoqate, sepse rritja e numrit të shoqateve rrit edhe konkurrencën brenda edhe në qytet. Por nuk mund ti të krijosh një shoqat rish tazi dhe të zësh vendin e një shoqate, domethënë, që është përfaqësuar edhe vjet. 5-6 vjet le të themi. Kjo është gjithë ajo nivele të larta, por për të paktën ka qenë ngritur struktura apo. Ndërkohë që edhe rregulloria e federatës flet mjaft qartë që një shoqatë re e krijuar merr pjesë në kategorinë më të ulët të kampionatit. Domethënë nuk futet direkt në superiore. Në qoftë se këta nuk e duan sportin, atëherë vazhdojnë me shoqatën dhe të vazhdojnë prapë me Durrësin kategori 2. Po kjo s'ma mirë me që qytetarëve Durrësit do i pëlqente. Asnjëri nuk intereson. Shifte Durrësin domethën kategorinë 2 prap. Sigurisht për një vit u punua u derë djerës dhe nuk kanë pse edhe lojtarë. Një pjesë e mirë është informuar. Një pjesë e mirë të cilët mund të përfundojnë edhe atje nëse gjithçka merr përmbrapsh apo jo. Por edhe ajo nuk ka sens apo jo. Që një pjesë është e informuar shumë mirë domethën e shikuesve, sportdashëve që Durrësi edhe ata presin që të shohin Durrësin superiore këtë ditë. Sigurisht. Edhe të shohin një të papritur, të shohin Durrësin në kategori 2 është. Është pak. Do ngjelen pak të shokuar më mend. Jo, i ofenduar si qytet, sepse kjo është, domethënë, e vërteta, e vërteta e pa tradita në basketbol, në futboll, në voleboll, edhe në gjitha llojet e sporteve. Bilardo, shah, gjithatë, por problemi është thjesht domethënë një këshill ose një mendim timin duhet me dhënë gjithëve pjesëtarëve të kësaj pjese, domethënë që ti lën kapriçet e veta, domethënë për të mirën e qytetit, për interesa personale, për të mirën e ekipit, qytetit. Kjo është diçka që tash ekipi s'është as i imi, as i shoqatës Goga Basket, as ekipi është i Durrësit. Është qartë. Zoti Abrazha, më falenderoj që ndave me mua këto përshtypje. Edhe unë falenderoj. Lutem që të jesh edhe herë të tjera i pranishëm në studion tonë për gjatë kampionatit, se duhet ta ndjekim një çik Teuta Basket edhe për sezonin e ardhshëm 2015-2016. Absolutisht, domethënë në fillimin e asaj. Dhe do doja që të ishe herë pas here në studio për të bizetuar dhe për të dhënë detajet rreth skuadrës tuaj. Të nderuar televizionistë, i ka ardhur fundi edhe këtij emisioni për sot. Unë ju përshëndes dhe ju lë takim të në ardhshme. Miru pafshim.